shëndet ke pas keni vendosur bëni paqe bash? Me Erkandin? Un kam paqe gjithmonë me sportistat. Un debatoj me sportistat, por në fund jam absolutisht në krah sportistave. Dhe un edhe kur debatoj të nesër nuk kam harruar gjithë ato që kam thënë, edhe nëse themi diçka që nuk. Në krah sportistave do ta sulmosh një shojën flamurin. Absolutisht. Jo, asnjë surbajon. As abuzime me njerëz pa shkollë. Që vetë trajnera kontorët. Tashi do flasim. As marr me lekë të sportistëve në praktikën në botë turizmit nëpër botë. Prandaj do ndryshojmë. As shumë e shumë shkelje. Që gjithë këto sportistë kanë frikë me i fol. Unë që kam. Jo, më frikë ka as. Foli pra, më themi gjithë ato që. Foli pra, thon syt. S'kam na bua as me fol me media ato gjë. Çe kam për të them syt komplet. Ja pra. Ja kam thon. Dakor, para ja thon. Ja këto sportistë kanë përshtuar për ISMS.